Bonjour, on continue avec la révision. Përshëndetje, vazhdojmë me përsëritjen. Për sot do të përsërisim le pronom complément o I e on. Për sot do të përsërisim për emrat pra Y e on, për emrat rrethanor ose dhe kundrinor I dhe on. Le pronom I e on et Y. Les pronoms remplacent des noms qu'on ne veut pas répéter. Pra, për emrat zëvendësojnë emrat të cilat ne nuk duhet t'i përsërisim. Quand remplace les pronoms on et y, çfarë zëvendësojnë për emrat on dhe y? Quand peut-on les utiliser? Kur mund t'i përdorim ato? Le pronom remplace un nom introduit par de ou par un article partitif ou indéfini qui exprime une quantité indéfinie. Për emrin on zëvendëson një emër pra i cili shoqërohet me de ose nga një nyje ndarse, që janë ato që zakonisht i përdorin përpara ushqimeve, u indefini ose e pashquar që shprehin një sasi të pacaktuar. Concrètement, të shohim shembujt. Le pronom qui remplace un nom introduit par de për emri pa që zëvendëson një emër me de, që fillon me de. Le pronom s'utilise avec des verbes qui se construisent avec de. Për emri on përdoret me folje që ndërtohen me de, comme par exemple avoir besoin de, avoir envie de, parler de, rêver de, s'occuper de, etc. Exemple, vous avez besoin de chocolat, excusez-moi, vous avez envie de chocolat, ju keni dëshirë për çokoladë. Oui, nous en avons envie. Po, ne kemi dëshirë, pra kemi zëvendësuar de chocolat. Kundrinore. Vous parlez de la dernière exposition du musée d'art moderne 2, c'est un article partitif 2. Ju keni ju flisni për ekspozitën e fundit të Muzeut të Arteve Moderne? No, nous non parlons pas. Jo, ne nuk flasim për to. Pra, në apostrof on, sepse kemi hequr on bie-ja, sepse dhe on vetë fillon me e, pra. Kemi zëvendësuar pra de la dernière exposition du musée d'art moderne me on. Pra, kundrinorin. Attention, pour que les personnes on utilise les pronoms toniques et non le pronom on. Kujdes. Për njerëzit ne përdorin për emrat tonik dhe jo për emrin on. Exemple, vous parlez du patron? Oui, nous parlons de lui. Ju flisni për pronarin, pra? Po, ne po flasim për to. Vous parlez de son nouveau projet? Ju flisni për projektin e saj të ri? Nous non parlons pas. Pra, ce n'est pas un person, c'est un projet. Jo, ne nuk flasim për to. De son nouveau projet, zëvendësuar me on. Këtë rast nuk është person që do të përdorim on. On peut remplacer un lieu si le introduit par de. Ne mund të zëvendësojmë edhe një vend, pra jo vetëm një kundinor, nëse është pra me de. Vous recevez du cinéma? Vous revenez du cinéma? Ju vini nga kinemaja? Oui, nous en revenons à l'instant. Po, ne sa po erdhëm. Pra nga atje, on është du cinéma, si gjithmonë e vendosim para foljes. Qui remplace un nom introduit par un article partitif ou un article indéfini? Observez. Je dois aller faire les courses. Est-ce qu'il reste du lait? Non, il n'en reste plus. Unë duhet të shkoj të bëj pazaret. A ka ngelur qumësht? No, il n'en reste plus. Jo, nuk ka ngelur më. Atëherë, du lait është artikle partitiv. Dhe kundrinori du lait është zëvendësuar me on. Përgjigja është në mohore. No, il n'en reste plus. Nuk mbetet më. Et de la farine, përsëri de la është për artikle partitiv. Oui, elle en reste un paquet, po ka ngelur një pako e tillë, pra de la farine është zëvendësuar me on. Sepse është kundrinori. Et des œufs, përsëri des œufs, do të zëvendësohet për të mos u përsëritur më tek përgjigja. Oui, il en reste 5. Po mbeten 5. Numrin do ta vendosim gjithmonë në fund, nëse kemi për të shkruar një numër. Pra do të vendoset, nuk do të zëvendësohet me on. Me on do të zëvendësohet vetëm pra kundrinori des œufs. E de l'eau, po uj, no, il n'en reste plus, pra de l'e apostrof, kujtojmë që është artikle partitiv dhe përdoret për emra pa që fillojnë me zanore, ose me hë të pazëshme. Jo nuk mbetet më. Pra mohore të vendosim në para on, dhe pa pas, ose plus pas foljes. Plus, jamais, pas, pra për të shprehur mohoren. Est-ce que tu as acheté une poêle hier? Tu e kemi për pasé kompozen. A ke bler ti pra një tigandje?
Une po L, pra fillon me një nyje të pashquar yn. Oui, j'en ai acheté une, do ta pra do të përdoret përsëri në fund, mbas pjesorës së shkuar. Oui, j'en ai acheté une pour faire les crêpes. Po, unë kam bler një të tillë pra për të bërë krepat. On është une po L. Une do të kujtojmë që të ta vendosim. Pra, j'en ai acheté. On vendoset para foljes ndihmëse e më pas pjesorës së shkuar si gjithmonë, po do të jetë rradha njësoj vetëm se para foljes ndihmëse kam dhe pjesorës së shkuar, do të vendosim on direkt mbas përemrit vetor. Në këtë rast përemri vetor është veta e parë, do të vëjmë apostrofin sepse bie eja. Ici on voit que le pronom on remplace du lait, de la farine, des œufs, de l'eau, une poêle. Këtu ne shohim që përemri on zëvendëson qumë, miell, vezë, ujë, një tigan. Il est important d'ajouter une expression de quantité qu'on ne va donner plus de précision. Është e rëndësishme të shtojmë një shprehje të sasisë kur ne duam të japim më precizion, ta cilësojmë më shumë pra. Ta theksojmë më shumë. J'en ai acheté une, unë kam bler një të tillë. On një të tillë, pa ka zëvendësuar poêle, une poêle. 2, 3, etc. Pra, e ka precizuar me sasin 1, 2, 3. Est-ce que vous avez des enfants? A keni fëmijë? Oui, j'en ai 2. Po, unë kam 2. Le pronom ion, le pronom remplace des noms qu'on ne veut pas répéter. Le pronom i remplace un nom introduit par a ou un nom de lieu. Përemri i y pra, zëvendëson një emër me a, me parafjalën a, që përdoret pra me parafjalën a, ose një emër, pra, rrethana vendi i bie. Pour savoir quel pronom utiliser, on doit alors connaître la structure du verbe. Donc, quand vous apprenez un verbe, apprenez aussi les prépositions qui vont avec. Për të ditë të cilin përemër të përdorim, pra, duhet atëherë që të njohim strukturën e foljes. Pra, kur ju të mësoni një folje, të mësoni gjithashtu parafjalët që shkojnë me të, pra që përdoren me të. Exemple. Le pronom i qui remplace un nom introduit par a. Le pronom i s'utilise avec des verbes qui se construisent avec a, comme par exemple përemri i për y përdoret me folje që ndërtohen me a, me parafjalën a. Si për shembull penser à, s'intéresser à, réfléchir à, participer à, croire à, jouer à. Est-ce que vous participerez au tournoi de football dimanche? A do të merrni pjesë në turneun e futbollit të dielën? Oui, bien sûr, nous y participerons et nous gagnerons. Po ne do të marrim pjesë atje dhe do të fitojmë. Pra, au tournoi, ka zëvendësuar au tournoi. Ja kur kemi edhe parafjalën a plus l, sepse kujtojmë edhe një herë parafjalët e vendit. A plus l nuk bëhet, pra është nuk përdoret në frëngjisht, përdorim au cinéma, au théâtre, au tournoi, au stade. Est-ce que vous intéressez à l'art moderne? Nous ne nous intéressons pas du tout. A ju intereson ju për art modern? Jo, ne nuk interesojmë as pak. Nous ne nous intéressons pas. Pra këtu kemi është përdorur pra folja në formën vetore. Pra nous është përemri vetor, në nous është përemri efektues, i intéressons pas du tout. Kemi y-un, in, pra që do të vendoset gjithmonë para foljes, pas du tout është pjesa mohore as pak. Pra kemi zëvendësuar à l'art moderne avec i, me i, à l'art moderne, à l'apostrof sepse art fillon me zanore. Qui remplace un nom de lieu? Le lieu. Observez, tu pars où pendant les vacances? Je pars en Australie. Ku do të shkosh ti? Ku do të ikësh ti për gjatë pushimeve? Unë do të ikë në Australi, do të nisem për në Australi. On Australi, pra këtu kemi parafjalë që do të përdoren para shteteve. On do të përdoret me një shtet të gjinisë femërore ose me një shtet që fillon me zanore. Et tu y vas à quelle période? Ti do të shkosh atje në cilën periudhë? Pra on Australie do ta zëvendësojmë me i. Je viens à Noël. Et toi, tu vas où? Moi, je vais aux États-Unis. Unë do të shkoj për Krishtinë, po ti ku do shkosh? Unë do të shkoj në Shtetet Bashkuara të Amerikës. O, me X, mbrapa do të përdoret për shtetet që janë në numrin shumë, ose që janë SBA, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. C'est super, tu y vas avec lui. C'est super, ti do të shkosh me avec qui? Me kë, je vais avec ma famille, unë do të shkoj atje me familjen time. Pra gjithmonë bëhet fjalë për aux États-Unis. Ici, on voit que l'on répond à une question sur le lieu où. Le pronom i remplace en Australie aux États-Unis. Këtu në përshëm që kur të përgjigjemi një pyetjes ku, për emri y, pra i, do të zëvendësojmë në Australie dhe aux États-Unis, në shtet BA. Le pronom i remplace plus généralement toutes les expressions de lieu. Pra për emri i zëvendëson pra në përgjithësi të gjitha shprehjet e vendit. Exemple, quand tu vas à la banque, j'y vais ce matin. E kështu pra me radhë të gjitha. Kemi shembuj të tjerë, à la banque, à la sepse gjenia femërore, au cinema, à l'aéroport,
aux Halles, en Corse, à Cuba. La place des pronoms vendi I këtyre përemrave, avec des temps simples me kohë të thjeshta. Le pronom I, Y, se place entre le sujet et le verbe. Vendosen pra ndërmjet kryefjalës dhe foljes. La négation se place autour du pronom et du verbe. Forma mohore pra vendoset rreth foljes dhe përemrit. Tu penseras à faire les courses? Oui, j'y penserai. Ti do të mendosh të bësh pazar, po unë do të mendoj për këtë. Pra, çfarë ka zëvendësuar à faire les courses? Tu achèteras du pot alors s'il te plaît? Ti do të blesh buku atër, pra të lutem? Non, je n'en achèterai pas car il en reste. Pra, jo, unë nuk do të blej. On është zëvendësuar pra me buko, ka zëvendësuar 2 p, siç e shikojmë formën mohore, kemi përemrin në pronom, në apostrof, la négation, plus përemrin në kundërshtar dhe në fund kemi foljen në verb dhe pa. Pra, në-ja është para foljes në apostrof dhe paja mbas foljes. On do të vendoset direkt pas formës mohore, pas pjesës mohore në. Kemi përdorur të dyja on për të zëvendësuar bukën. No, je n'en achèterai pas car il en reste. Jo, nuk do të blej një të tillë, pra sepse ka mbetur. Exemple. Tu as pensé à faire les courses? Oui, j'y ai pensé. Pra, falni, është e njëjti shembull. Un po de pratique, pak praktik, cherchez la bonne réponse. Pra ushtrime. Tu do të kërkojmë përgjigjen e duhur. Kohën place le pronom o e I dans les phrases suivantes. Çfarë zëvendëson për emri on dhe I në fjalitë e mëposhtme? Për shembull, j'y penserai, do të mendoj për këtë. Pra, tu penseras à écrire à Tom, zëvendësuar me I. Kujt Tomit? Pra, ka zëvendësuar kundërshtarin është drejt. Pra, kur zëvendëson një rrethanor dhe kur zëvendëson një kundrinor. C'est ça pour aujourd'hui. Si vous avez des questions, vous pouvez m'écrire. Au revoir.